Prafiturohen vetëm kaq që në Shqipëri ka pretendent për prona dhe pretendime për kthime sa dy fishi i sipërfaqes së vendit ton. Një absurd që është zhvilluar me pathos fal një bande në sistemin e drejtësisë. Alarmi i dhënë nga kryeministri Ram është marrë shumë seriozisht nga strukturat hetimore dhe policore. Pas një mbledhjeje të gjatë në prokurorinë e përgjithshme është vendosur krijimi i task force-s për hetimin e të gjithë dosjeve të falsifikuara të procesit të kthim kompensimit të pronave. Takimi është zhvilluar me dyert të mbyllura dhe është drejtuar nga vetë kryeprokurori Lalla që ka urdhëruar hetime të posaçme për pronat e grabitura apo të tjetërsuara të shqiptarëve. Në takim kanë qenë të pranishëm edhe drejtori i policisë së shtetit Hakit Çako, drejtoresha e AKKP Sonila Qato dhe avokatura e shtetit. Edhe pse kishte një interesim të medias, drejtori i përgjithshëm i policisë zgjodhi të shmange duke dalë nga dera e pasme e prokurorisë. A një report ka mësuar se kryeprokurori ka kërkuar nga drejtuesit e institucioneve në takim depozitimin e çdo kallëzimi për personat e dyshuar, ndërsa me firmë të tij pritet që shumë shpejt një strukturë posaçme hetimore për pronat të ngrihet në 30 prokurorite rrethëve. Dhe pse zyrtarisht nuk jepet një shifër aktualisht në hetim, janë 600 dosje të cilat i përkasin kërkesave për kthim pronarësh në qarkun e Tiranës, Durrësit, Vlorës, Lushnjës, Fierit dhe Lezhës, ku persona me dokumenta të falsifikuar kërkojnë kompensime monetare.